Sezoni turistik i vitit të ardhshëm do të gjejë më shumë rregull në vijën bregdetare shqiptare. Kryeministri Edi Rama parlamentimin e tij gjatë verës për një paketë ligjore për të vendosur rregull në plazhe, do e konkretizojë me ndryshime që do të eliminojnë zaptimin e hapësirave publike, por edhe të zhurmave, si dhe garantimin e pastërtisë. Kam shumë besim se së shpejti ne do të kemi gati këtë paketë ndërhyrësh në ligj për sa i përket kontrollit dhe administrimit të vijës bregdetare dhe do të përgatitemi shumë fort që sezoni i ardhshëm të ketë një ndryshim të madh, të mëtejshëm. Kemi garantuar sezone më të pastra se më parë, por sidoqoftë pastërtia mbetet një sfidë. Kemi garantuar sezone më të qeta se më parë, por zhurmat mbetet një sfidë dhe hapësira publike e plazheve mbetet një sfidë. Në takimin e përjavshëm të bashkëqeverisjes me qytetarët, kreu i qeverisë theksoi se të gjithë duhet i drejtojnë platformës për të gjetur zgjidhjen e problemeve. E një ndër më shqetësueset është përfitimi në masën e duhur e të merituar të pensioneve. Në rastin e pensionistëve që rregullarisin pensionin, jo vetëm që pensioni i rregullaritet dhe rritet, siç ju takon, por merren të gjitha ato teprica të cilat padrejtisht kanë mbetur në arkën e shtetit dhe nuk ju janë dhënë në kohë. Kryeministri Rama u bëri apel qytetarëve të mos joshen nga ideja se duke dhënë rryshfet do të zgjidhin problemet e tyre, por të aplikojnë në platformën Shqipëria që duam, pasi siç tha nuk ka limit territorial e mund të aksesohet nga kushdo.